Partia Socialiste ka depozituar në kuvent propozimet për ndryshimet në kodin zgjedhor, por nga ana tjetër palët nuk kanë arritur konsensusin. Bashkryetari i PS-s për reformën zgjedhore Damian Gjiknuri në Report TV fajin për mos arritjen e një marrëveshje, ja lë opozitës. Një lloj kurthi që i vendos opozita vetvetes, por me dashakejsi, sepse si duat, nuk duan të kenë marrëveshje për reformën zgjedhore me qëllim për të justifikuar linjën e tyre radikale, nëse për të justifikuar humbjet, për të thënë që ne nuk na mundsuan, nuk garuan barabart e tjera si këto. Pra, nuk e thënë ndryshe, nuk ka asnjë argument principal. Ka thjesht një dëshirë që i leverdis një parti e caktuar për të përfituar nga momenti. Sa i takon votës së emigrantëve, Gjiknuri thotë se nëse arrijnë 84 votat, ajo mund të realizohet në zgjedhjet e 2025-s. Që do të jetë një votim me letër, jo votim me elektronik, që do të jetë vota do të llogaritet për çdo qark ku ka pasur vend banimin e fundit emigranti shqiptar, që do të llogaritet në momentin që vjen në KQZ gjithmonë përpara ditës së votimit, do të regjistrohet nga nëpërmjet faqes KQZ-s për të shprehur dëshirën e tij për të votuar. Nëse opozita është dakord, qeveria ka dhënë garanci që mund të financojmë votimin elektronik në 5 qarqe. Për arsye të edhe të kostove financiare, por mbi të gjitha dhe të kapaciteteve që ka KQZ-ja për ta implementuar atë. Gjiknuri flet edhe për zgjedhjet në Himar, për të cilat thotë se PS do të garojë fort, ndërkohë që presidenti Begaj ka dekretuar datën 4 gusht për mbajtjen e zgjedhjeve. Qytetarët e Himarit do ta thonë fjalën e tyre në 4 gusht, jam i bindur që Partia Socialiste do të garojë shumë fort dhe pse jo do të fitojë këto zgjedhje. Zgjedhjet lokale normale u kthyen në një moll sherri politik, nuk duhet të jenë të tilla. Dhe mendoj që bërja sa më shpejt e zgjedhjeve në Himar do të jap stabilitet asaj bashkie dhe të përfundojë një herë mirë kjo krizë artificiale ngritur në bashkinë e Himarit.